Për shëndetje motra lëvizë. Për shëndetje motra shpesa, zoti të bekoftë të dashur. Je shumë bekim motër. Zoti qoftë me ty dhe familjen tënde. Bekimet e zotit qofshin pa fund në familjen tënde. Falenderojmë Zotin në këtë ditë të mrekullueshme. Ne të falenderojmë, o Zot. Faleminderit o Perëndia, jemi shenjtë për këtë ditë të mrekullueshme, Perëndi. Faleminderit, o Zot, që çdo motër është live sot, 24 orë. I bekojmë në emrin tënd, Zot. Bekojmë motër shpresën që fillovi në fillim, motër anketën, motrat me radhë që do jenë në vazhdim, Zot. I bekojmë Perëndia, jemi shenjtë. I bekojmë në emrin tënd, Jezus Krisht. Mbushi Perëndia mi shenjtë me frymën tënde të shenjtë, Zot, edhe drejtoj ti, o Zot. Gojët e tyre le të jenë të drejtuara prej teje, o Perëndia im. Të falenderoj, Zot, faleminderit, o Zot, për gatishmërinë e gjithë secilës, Perëndi. Faleminderit, o Zot. Si mos jemi të gatshëm, Perëndi, për ty, kur ti je i gatshëm non-stop për ne, Perëndi. Kur ti je i gatshëm, Zot, që dëgjon lutjet tona, Perëndia mi shenjtë. Ti i gatshëm, Perëndia im. Ti i gatshëm në çdo gjë, o Zot. Prandaj ne të falenderojmë, Perëndi. Ne të falenderojmë, Perëndi. Faleminderit, Jezus. Haleluja, Perëndia im i shenjtë. I bekuar qofsh, o Perëndi, në shekuj të shekujve. Vim përpara teje sot në këtë ditë, Perëndi. Të adhurojmë ty, Perëndia im i shenjtë. Dhe vim përpara teje, o Zot. Dhe kërkoj bekimet e tua, Perëndi, për motër alketën, o Zot, dhe motrat me radhë që do dalin të ungjyllizojnë, Perëndia im i shenjtë. Në kërën, Zot. Lutëm, Perëndi, ti është ti ai që do t'i drejtojë, o Zot. Lutëm, o Zot, të përgatitësh terrenin, Perëndi. Lutëm të përgatitësh zemrat e njerëzve që do të dëgjojnë, Perëndia mi shenjtë. Dhe çdo fjalë që të dalë nga goja e motrave tona, le të jetë një këmban, këmbuse për zemrat e tyre, për veshët e tyre. O Zot, unë lutëm të bekosh edhe gendën edhe grupin, Perëndi, që do jetë, vëzit dhe motra që do jenë në Tiranë, Perëndi. Lutëm, o Zot, që të ti t'i ullheqesh, Perëndi, të jesh me ta, o Zot. Mbushi zemrat e tyre, o Zot i dashur. Mendjet e tyre, o Zot. Gojet e tyre të mos rreshin se folëri, se shpalluri, që ti je Zot dhe nuk ka tjetër. Lutëm, Perëndi, të jesh me të dy këto grupe të motrave dhe vëzëre tanë, Perëndi. Ti ullheqesh, Perëndi, e mishenjtë, dhe të përgatitesh vendin, o Zot, zemrat e njerëzve, Perëndi. Haleluja, Jezus, ne të falenderojmë, Perëndi. Faleminderit, o Zot. O Zot Perëndi, ne vim për para te, o Zot, dhe kërkojmë falje, Perëndia mi shenjtë. Kërkojmë falje, o Zot, për çdo gjë të gabuar që bëjmë në jetën tona. Kërkojmë falje, Perëndi, për çdo gjë të nevrikshme që bëjmë, Zot, me dashje pa dashje, Perëndi. Kërkojmë falje, Zot, jo vetëm për veten tonë, Perëndi, por për prindrit tanë, për vëllezërit tanë, për burrat tanë, për motrat tona. Kërkojmë falje për fiset tona, Perëndi. Për vendin ku ne jemi lindur, Zot, për vendin ku ne jetojmë, Perëndi. Për të gjithë njerëzit, o Zot. Për fshatrat rreth e rrotull qytetit ton, Zot, për qytetin ton, Perëndi. Për vëllezërit dhe motrat tan dhe gjithkund kudo që të ndodhen, Perëndi. Ne kërkojmë falje, Zot. Lutem, Perëndi, që mëshira jote, o Zot, të jetë mbi ne, o Zot i dashur. Faleminderit, o Perëndi. Ne të falenderojmë, Zot. Ti je i mrekullueshëm, Perëndi, ai mi shenjtë. Dhe të mrekullueshme janë veprat e tua, o Zot. Prandaj lutem, Perëndi, të na falësh, o Zot. Ndërhyjmë për të gjithë njerëzit tanë, Perëndi, kudo që janë, o Zot, farefiset tona dhe njerëzit tonë të afërm. Ndërhyjmë dhe kërkojmë falje, Perëndi. Kërkojmë falje dhe mëshirën tënde, Zot. Na falë, Perëndi, dhe na pastro, o Zot, nga çdo papastërti, Zot. Ne duam të vim për para teje, Zot, të shenjtëruar, Perëndi. Duam të vim për para teje të drejtë, Zot. Prandaj lutem, Perëndi, çdo mëkat që mund të kemi ngelur në ne, Zot, të lutem pastroje, Perëndi. Pastroje, Zot, na i kujto, Perëndi, që të vim përpara teje dhe të kërkojmë falje, Zotin. Faleminderit, o Zot. Ne të falenderojmë, Perëndi, për këtë ditë, o Zot. Faleminderit, Perëndi, jemi shenjtë. Të falenderoj, Zot. Bekoje këtë ditë, Perëndi, dhe lutem, o Zot i dashur, çdo gjë le të jetë drejtuar prej teje, Perëndi. Çdo fjalë letë të drejtuar për teje, Zot.
Faleminderit Jezus. Faleminderit o Zot për mëshirën tënde. Faleminderit Zot për dashurinë tënde. Faleminderit o Zot që ti je me ne, Perëndi. Na udhëheq. Faleminderit Zot. Faleminderit Frymë e Shenjtë. Faleminderit Jezus Krisht. Faleminderit Perëndi i Shenjtë. Përshëndetje motra Vëzër. Përshëndetje Beri Liliana, Zoti ju bekoft, Zoti qoft me ju dhe familjet tuaja. Bekimet e Zotit në ju. Përshëndetje motra Ermira, përshëndetje Ismete, përshëndetje të gjithë motrat dhe vëllezërit e tjerë. Zoti ju bekoft në këtë ditë të re dhe në këtë ditë argjërimi, në këtë ditë lutjesh dhe përkushtimi ndaj Zotit. Përshëndetje Kristiana, Zoti ju bekoft. Atëherë do të lexoja diçka. Dhe tema e sotme është gjallëroje martesën tënde me pasionin frymor. Përshëndetje Brunilda, Zoti të bekoft. Pra, gjallëroje martesën tënde me pasionin frymor. Tek 1 Gjoni, kapitulli 3, vargu 1. Shikoni çdo dashuri të madhe na dha Ati që të quhemi bijë të Perëndisë. Prandaj bota nuk na njeh, sepse nuk e ka njohur atë. Te Galatasve, kapitulli 3, vargu 26 deri tek 29. Sepse të gjithë ju jeni bijë të Perëndisë me anë të besimit të Jezu Krishtit, sepse të gjithë ju që jeni pagëzuar në Krishtin, Krishtin keni veshur. Nuk ka as jud, as grek. Nuk ka as sklav, as të lirë. Nuk ka as mashkull, as femër, sepse të gjithë jeni një në Jezu Krishtin. Dhe në qoftë se jeni të Krishtit, jeni pra pas ardhe e Abrahamit dhe trashëgimtar si pas premtimit. Bekime motër Leonora? Pra, ta marim Perëndin si vjerë. Kjo erdhi pothuajse një paralajmrim dhe sinqerisht kisha nevoj për këtë në këtë kohë. Isha një bashort i ri dhe gjatë një kohë intensive lutjesh, ndjeva që Perëndia po më thoshte shumë drejt për drejt, që Lisa nuk ishte gruaja ime. Që Lisa nuk ishte vetëm gruaja ime, por ajo ishte edhe bija e tij. Dhe që unë duhet ta trajtoja atë në dritën e kësaj. Ky ishte një çast zbulese për mua. Dhe forca e këtij depërtimi u shtua pasi u bëra me fëmijë. Nëse dëshiron të jesh në anën time të mirë, thjesht tregohu i mirë me një nga fëmijët e mi. Anasiltas, nëse do vërtet të më mërzitësh, gatsmo fëmijët e mi, si du keq me ta, tensioni do të më rritet, qofte edhe nëse përmendet emrin tënd, pasi do të ishte më mirë të ngatërroheshe me mua dhe me një nga fëmijët e mi. Pra, motra dhe vëllezër, kur kuptova që isha i martuar me një bijë të Perëndisë dhe që ju, gra, jeni martuar me bijë të Perëndisë, ndryshoi gjithçka. Se si e konsideroja martesën. Perëndia preket rreth gruas time, bijës së tij, në një mënyrë edhe më të shenjtë dhe më të pasionuar se mua për bijët e tij. Befas, martesa ime nuk ishte vetëm për mua dhe një person tjetër. Ishte edhe një marrëdhënie me një partner të tretë, të interesuar në mënyrë të apasionuar. Unë kuptova se një prej formave paqësore të adhurimit gjatë tërë jetës ime do të ishte të nderoja Perëndin duke u kujdesur për një grua e cila do të ishte gjithnjë nën mendjen e tij hynore, vajza e ti e vogël.
Ne i dëgjojmë shpesh pastorët duke folur për atësin e Perëndisë, një doktrinë e vërtet dhe e mrekullueshme. Por nëse do të ndryshosh martesën tënde, zjeroje këtë analogji dhe kalo pak kohë duke përsiatur rreth për... Sepse kur martohesh me një besimtar, ai është A ke menduar ndonjëherë për partnerin tënd si birë dhe bijë të Perëndisë? Si e ndryshon kjo marrëdhënien tënde me të? Veprimet ashtu edhe qëndrimet. Përshëndetje motër Elvira, përshëndetje Mirjanda, Zoti ju bekoft motra të dashura, Zoti qoft me ju në këtë ditë. Pra, motra dhe vëllezër, le të shikojmë tek Hebrejt, kapitulli 13, vargu 14 dhe 21. Sepse të gjithë, sepse nuk kemi këtu qytet të përhershëm, por kërkojmë atë që ka për të ardhur. Sepse nuk kemi këtu qytet të përhershëm, por kërkojmë atë që ka për të ardhur. Me anë të ti, pra le t'i afrohemi vazhdimisht Perëndisë si flim lavdije, do me thënë frytin e buzve që rëfejnë emrin e ti. Dhe mos haroni bamirësin dhe t'ju jepni ndim të tjerve, sepse Perëndisi pëlqejnë flimet të tila. Dëgjoni të pare tuaj dhe nënshtrohuni atyre, sepse ata rrinë zgjuar për shpirtin tuaj, si ata që duhet të japin llogari, që të bëjnë këtë me gëzim dhe jo me pshërëtima, sepse kjo nuk do t'ju sillte dobi. Lutuni për ne, sepse ne besojmë se kemi ndërgjegje të mirë, duke dashur të sillemi mirë në çdo gjë, dhe ju bëj thirrje, edhe më shumë ta bëni këtë, që unë të kthehem të ju sa më parë, dhe Perëndia i paqes, që e ngriti nga të vdekurit, me anë të gjakut të beslidhjes së amshuar, bariun e madh të dhënve, Perëndin ton, Jezu Krishtin, ju bëft të përsosur për çdo vepër të mirë, që të kryeni vullnetin e ti, duke punuar të ju, atë që është e pëlqyer për para ti, me anë të Jezu Krishtit, të cilit i qoftë lavdia në shekuj të shekujve. Amen. Dhe tek Filipianët, kapitulli 3, vargu 20-21. Sepse, qytetaria jonë është në qelë, pringa edhe presim shpëtimtarin Zotin Jezus Krisht, i cili do të transformoj trupin ton të përulljes, që të bëhet i ngjashëm me trupin e ti, të lavdishëm si pas fuqisë së ti, që ti nënshtroj ndaj vetes të gjitha gjërat. Pra, duke pritur jetën që ka për të ardhur, pyet veten, në martesën time, sa shpesh gjendem në mes të grindjeve për gjëra që në fund të fundit nuk kanë vërtet rëndësi? Sa probleme martesore do të zgjidheshin nëse çiftet thjesht do të lexonin bashk një herë në muaj predikimin bimal? Kjo nuk do të thotë të përçmojmë gjërat e botës. Nuk kemi pse ta bëjmë këtë, por është për të lartësuar gjërat e qellit. Jonathan Eduardi shkroi si një poet. Etrit dhe nënat, burrat dhe gratë, a fëmijët dhe shoqëria, miqtë tokësor, janë veçse hije. Por kënaqja me Perëndin është thelbi. Këta janë veçse rrezet e shpërndara, por Perëndia është diell. Këta janë veçse rrëke, por Perëndia është burimi. Këta janë veç se pika, por Perëndia është oqeani. E tër kjo do të thotë që duhet të përpiqemi për të ruajtur fokusin ton.
për qëndrimin ton më të shkëlqyer. Përndryshe, ne mund ta vendosim tër fokusin ton mbi synimin më të vogla, por prap të rëndësishëm. Duke u përpjekur në përmirësimin e komunikimit ton, në vënjen e vit të financave tona, në ruajtjen e freskët dhe argëtuese të romancës ton, e kështu me radhë. Ne duhet të kujtojmë se këto nuk janë thelbi jetës dhe ato nuk janë synimi përfundimtar. Mbi të gjitha, siç na kujton Edwards, nëse jetët tona nuk janë një udhëtim drejt qiellit, ato do të jenë një udhëtim drejt ferrit. Nëse dëshiron vërtet që të jetosh këtë, fol me partnerin ose partneren tënde, ose në një grup miq të mirë një herë në muaj. Pyes një njëri tjetrin, si po indikon shpresa e qiellit, mënyrën se si e duan njëri tjetrin, mënyrën se si po rritin fëmijët, mënyrën se si po harxhojnë paratë tona, dhe mënyrën se si e funksionojnë kohën tonë. Si jeni ti dhe partneri ytë, duke jetuar çdo ditë shpresën e qiellit? Nëse do të ruaje një perspektivë të përjetshme, si do e ndikonte kjo jetën tënde të përditshme? Atëherë shohim tek Luka, kapitulli 6, vargu 32 deri në 35. Por, përshëndetje motër Manushaqe, Zotit e bekoft, motër e dashur, Zotit qoft me ty. Tek Luka, po ti doni ata që ju duan, çmëri do të kini nga kjo? Sepse edhe mëkatarët i duan ata që i duan. Dhe nëse u bëni mirë atyre që u bëjnë mirë, çfarë mërite do të keni nga kjo? Të njëjtën gjë bëjnë edhe mëkatarët. Dhe nëse u jepni ua atyre që shpresoni t'u kthejnë, çfarë mërite do të keni nga kjo? Edhe mëkatarët u japin ua mëkatarëve, që t'u kthehet aq sa dhan. Por ju t'i doni armiqt tuaj, bëni të mirë dhe jepni ua pa pasur shpresë për asgjë, dhe shpërblimi juaj do të jetë i madh dhe ju do të jeni bijtë shumë të lartit, sepse ai është mirëdashës dhe mirënjohësit. Ai është mirëdashës me mos mirënjohësit dhe të mbrapshtit. Tek 2 Korintasve, kapitulli 4, vargu 16 deri në 18. Prandaj nuk na lëshon zemra, por edhe pse njeriu i jashëm shkon në shkatërim, ai i brendshmi për të rihet nga dita në ditë. Sepse trishtimi ynë i lehtë, që është vetëm për një moment, prodhon për ne një peshë të pamas e të pashoqe, të amshueshme lavdije. Ndërsa ne nuk i drejtojmë sytë ndaj gjërave që duken, por ndaj gjërave që nuk shihen, sepse gjërat që nuk janë për një kohë, kurse ato që nuk shihen janë të përjetshme. Sepse gjërat që duken janë për një kohë, kurse ato që nuk shihen janë të përjetshme. Pra, të duash atë që nuk e do njëri. Përshëndetje Refie, Zotit e bekoft mëtër, Zotit qoft me ty. Të duash atë që nuk e do njëri. Shpërblimi ytë do të jetë i madhë, tha Jezusi. Jo kur i duam njerëzit që na duan, por kur e duam mos mirënjohësin dhe të ligun, si që bën Perëndia. Nëse jeni të martuar me bashkëshortin, më të përzemërt, më të dashur, më bujar dhe më të matur që ka jetuar ndonjëherë, ky do të jetë shpërblimi juaj. Nuk do të ketë kredi shtesë në qellë, për të pasur një martesë më të lehtë se shumica. Kështu,
që do të kini disa dekada shumë të këndshme për para, ndërsa dikush tjetër mund të jetë ruajtja për përrecin. Nëse, për shembull bashorti juaj, ju merë si të mirë qenë, ju kur nuk mund të vlerësojeni në këtë tokë, por do të vi dita, Jezusi e premton, kur ta shini vjerin tuaj qëllor, balë për balë dhe ai, ju thotë, ju e doni djalin ose vajzen, aq mirë. Edhe pse e di, sa i kur nuk e kuptoi, se sa i bekuar ishte si i martuar me ty. Tani me lejoni t'ju tregoj se si e shpenzoj gjithë përjetësin, duke shpërblyer ata që duan në emrin tim. Merni shpërblimin tuaj, hyni në pushimin tuaj. Ju shikoni se si besimi në atë ditë ndryshon, se si e përcaktojmë se çfarë është një ditë e mirë në të këtushmen dhe të tanishmen. Ne do të kërkojmë mundësi për të dashur, për të shërbyer, për të na vënë re, për të inkurajuar dhe vlerësuar, në vend që të jemi të fiksuar me atë se sa mirë bashkëshortë të tanë na kanë dashur, duke na shërbyer, duke na vënë re, duke na inkurajuar dhe vlerësuar. Kjo është inkurajuese për ata për jush që merrni si të mirë qenë. Le të jemi të sinqertë. Disa nga ju u martuan me budallënj dhe nuk dua të jem i papërmbajtur, por Bibla thot se ka budallënj. Apo jo? Më duket se dikush duhet të martohet me ta. Ndoshta keni zgjedhur një nga një perspektivë toksore. Kjo është një jetë e humbur. Nga një perspektivë e përjetshme, ju keni mundësinë të vendosni veten për një bisedë veçanërisht emocionuese dhe plot përmbushje në selin e gjykimit të Krishtit. Si ju inkurajojnë këto pasazhe që të doni bashkëshortin dhe kur është e vështirë? Si do të ndikojë ky mësim në mënyrë se si të jetoni jetën e përditshme me ta? Përshëndetje motër Zhani, zotit të bekoft motër, zotit qoft me ty. Pra, lexojmë tek Isaia, kapitulli 40, vargu 29. Ai i jep forcë të lodhurit dhe rrit fuqin e të këputurit. Ai i jep forcë të lodhurit dhe e rrit fuqin e të këputurit. Dhe veprat e apostëve, kapitulli 1, vargu 8. Ju do të merrni fuqi kur fryma e shenjtë do të vijë mbi ju. Dhe do të bëheni dashamirës dhe do të bëheni dëshmitarët e mi në Jeruzalem dhe të gjithë Juden, në Samari dhe deri në skajin e Dheut. Ju do të merrni fuqi kur fryma e shenjtë do të vijë mbi ju. Dhe ju do të bëheni dëshmitarët e mi në Jeruzalem dhe në gjithë Juden, në Samari dhe deri në skajin e Dheut. Varësia hynore. Nëse ndjeni se martesa dhe familja juaj duket si një shaka ose sikur të janë në kufi me kaosin, nuk është asgjë që Perëndia nuk e ka parë ose nuk është i aftë ta shpjegoj. Pra, shumica e mësimeve të krishtera sot është për ne që po zhvillojmë dhuntit tona, duke përmirësuar talentet tona, duke arritur potencialin ton, por akoma më tepër për mësimin dhe modelimin e Jezusit, ka të bëj me dorëzimin në punën e frymës së shenjtë. Le të lejojmë që martesa të na mësojë të besojmë kësaj fryme të shenjtë. Ai e ka vërtetuar veten. Nëse vërtet duam të transformojmë martesa tona, ne duhet të mësojmë lavdin e varësisë hynore. Perëndia kur nuk do të na kërkoj për të bërë diçka pa na dhënë gjithçka që është e nevojshme në mënyrë që ne të përfundojmë detyrën.
mund të mos kemi gjithçka që ne mendojmë se kemi nevojë, por do të jetë gjithçka që na nevojitet. Kjo nuk do të thotë se puna do të bëhet e lehtë. Ose do na duket e lehtë, por Perëndia premton nëpërmjet Isaijes. Ai i jep forcë të lodhurit, dhe atij që nuk ka fuqi, ai i rrit fuqinë. Mos e kaloni këtë meditim, sepse është thelbësor. Isaia 40:29. Supozon se Perëndia do të na thërras në detyra të ndryshme, për të cilat na mungon fuqia e mjaftueshëm për ne. Pra, sekreti në një martesë vërtet të shenjtë është në të vërtetë një person, fryma e shenjtë e premtuar nga Perëndia, për shkak se Zoti është një Zot i tillë i marrëdhënieve, duke përmbushur nevojat tona për shpëtim, duke dërguar birin e tij, dhe nuk duhet të na habis që ai të plotësoj nevojat tona për transformim, duke e dërguar edhe veten në pasionin e frymës, në personin e frymës së tij të shenjtë. Pasi që martesa është një nga veprat më të thella të adhurimit, që çdo dy besimtar mund të ndajnë ndonjëherë, është e pamundur të martohemi në një mënyrë, është e pamundur të martohemi në një mënyrë të shenjtë, pa frymën e shenjtë që të jetë aktiv në jetën tonë, duke na ndihmuar të kuptojmë se çfarë do të thotë të duash, duke na dhënë fuqinë për të dashur, duke na dënuar kur nuk duam të duam. Rinovimin e zemrave tona kur bëhemi të lodhur në dashuri dhe derdhim shpresën kur dekurajohemi në dashuri. A mbështetesh në frymën e shenjtë për të forcuar veten dhe martesën tënde? Cila është një situatë specifike ku ju kanë munguar aftësitë, por jeni sforcuar nga fryma e shenjtë? Pra, motra lëvezar, a mbështetesh në frymën e shenjtë për të forcuar veten dhe martesën tënde? Cila është një situatë specifike ku ju kanë munguar aftësitë, por jeni forcuar nga fryma e shenjtë? Pra, le të shohim tek Mateu 6:33. Por, para së gjithash, kërkoni mbretërinë e Perëndisë dhe drejtsinë e tij, dhe të gjitha këto gjëra do t'ju shtohen. Amen. Kërkoni mbretërinë e Perëndisë dhe drejtsinë e tij, dhe të gjitha këto gjëra do t'ju shtohen. Tek Mateu 6:19-21. Mos mblidhni për vete thesare mbi tokë, ku i bren tenja dhe ndryshku, dhe ku vjedhësit shërbejnë dhe vjedhin. Ku vjedhësit shpërthejnë dhe vjedhin, për në kundrazi, mblidhni për vete thesare në qellë, ku as tenja as ndryshku. Nuk prishin, ku vjedhësit nuk shpërthejnë dhe nuk vjedhin, sepse, ku është thesar juaj, do të jetë edhe zemra juaj. Kërkoni së pari mbretërinë e Perëndisë. Nëse misioni ynë nga Krishti është të kërkojmë së pari mbretërinë e Perëndisë, si mundet të jetë një martesë e suksesshme? Nëse misioni ynë nga Krishti është të kërkojmë së pari mbretërinë e Perëndisë, si mundet të jetë një martesë e suksesshme e nderuar nga Perëndia, të mos jetë e shënuar në mision? Nuk na thuhet që të kërkojmë së pari një martesë intime, një jetë të lumtur, fëmijë të bindur ose diçka tjetër. Jezusi na thot të kërkojmë një gjë të parë dhe vetëm një gjë, mbretërinë e tij dhe drejtsinë e tij. Dy fjalët përcaktojnë dhe ndërtojnë njëra tjetrën, duke krijuar një përpjekje të përbashkët. Një martesë e suksesshme
nuk përkrah vetëm nga një ndjekje e mbretërisë. Por, në shumë mënyra, ndjekja është një parakusht për intimitetin pas pasionit. Jeta pa këtë qëllim dhe martesa pa këtë qëllim do të humbas shumë shkëlqimin e saj. Sot kemi uri për këtë, duke bashkëpunuar së bashku, duke u lidhur, duke punuar si një ekip në ngjitjen e një mali, duke ngjitur në kulmin e ëndrrës sonë, dhe pasaj duke mbajtur njëri tjetrin në fund të ditës. Perëndia e ka mbjell këtë uri, thellë brenda çdo çifti të martuar. Është më shumë se një uri për shoqëri, është më shumë se një uri për të krijuar jetë të re, është një uri e tretë, një uri për të bërë gjithçka të rëndësishme së bashku, sipas fjalës së Perëndisë. Ne u bashkuam për të bërë një ndryshim, ne u martuam për një mision. Të jesh i martuar për një mision, mund të ringjallë shumë martesa në të cilat partnerët mendojnë se vuajnë nga mungesa e përputhshmërisë. Dyshimi im është se shumë nga këta çifte në të vërtetë vuajnë nga mungesa e qëllimit. Fjalët e Jezusit që u jepen individet tek Mateu 6:33, ndoshta janë edhe me të vërtetë, ndoshta janë edhe në të vërteta në martesë. Kur e japim jetën tonë, e gjejmë, kur përqëndrojmë jashtë martesës tonë, përfundojmë në forcimin e martesës sonë. A është martesa juaj me një mision? Si mundeni ju dhe bashkëshort juaj të jeni dhe të jetoni me plotësisht një jetë misionin si çift? A është martesa juaj me një mision? Si mundeni ju dhe bashkëshort juaj të jetoni më plotësisht një jetë misioni si çift? Le ta shikojmë tek psalmi 146:3. Mos kini besim të princat, dhe asë do një birë një riu, që nuk mund të shpëtoj. Mos kini besim të princat, dhe asë do një birë një riu, që nuk mund të shpëtoj. Dhe psalmi 95:17. Ejani t'i këndojmë me gëzim Zotit. T'i dërgojmë britma gëzimi, kalas e shpëtimi ton. Le të shkojmë në pranit e ti, me lavde. Ta kremtojmë me keng, sepse Zoti është një përëndi i madhë dhe një mbreti i madhë mbi gjithë përëndit. Në duart e ti janë thellësitë e tokës, dhe të tijat janë majat e larta të maleve. I ti është deti, sepse ai ka bërë dhe dheun i thatë që duart e ti kanë modeluar. Ejani të adhurojmë dhe të përkulemi, të gjunjëzojmë për para Zotit që na ka bërë. Sepse ai është Perëndia ynë dhe ne jemi populli i ti i kullotës e ti dhe kopeja për të cilën ai kujdeset. Sot po të jetë se dëgjoni zërin e ti. Pra, ejani t'i këndojmë me gëzim Zotit. T'i dërgojmë brit me gëzimi kalas e shpëtimi tonë. Le të shkojmë në pranit e ti me lavde, ta kremtojmë me këngë, sepse Zoti është një Perëndi i madhë dhe një mbret i madhë mi gjithë Perëndit. Në duart e ti janë thellësitë e tokës dhe të tijat janë majat e larta të maleve. I ti është deti, sepse ai e ka bërë dhe dheu i thatë që duart e ti kanë modeluar. Ejani të adhurojmë dhe të përkulemi, të gjunjëzojmi për para Zotit që na ka bërë. Sepse ai është Perëndia ynë dhe ne jemi populli i kullotës e ti dhe kopeja për të cilën ai kujdeset. Sot
po të jetë se dëgjoni zërin e ti. Mos e fortësoni zemrën tuaj, si në Meriba, si ditën e masas në shkretë të tjerë. Martuar si një murg. Përshëndetje e motër mana, Zotit të bekoft, mana tini shpëtime, Zotit të bekoft motër, Zotit qoft me ty dhe me familjen tënde. Martuar si një murg. A nuk është e vërtet që shumë zënka martesore rezultojnë nga zhgënjimi për i bashkëshortëve tanë? Ne duam që ata të jenë diçka ose të bëjnë diçka ose të kapin diçka dhe nuk janë ose nuk e bëjnë. Dhe ne ndihemi keq për veten tonë. Ne me të vërtet duam që ata të na duan si Perëndia na do. Ne presim që ata të kuptojnë vetëm kur kemi pasur një ditë të vështirë. Të dim se po të gënjejmë kur themi mos u shqetëso. Nuk është punë e madhe. Unë nuk kam nevojë për ndonjë gjë të veçantë. Të dim se ne kemi nevojë që ata të jenë të fortë ose të butë, të jepen ose të rinë të patundur. Vetëm sepse kjo është ajo që ne kemi nevojë. Nëse ata me të vërtetë do të na donin, ata do të dinin apo jo. Jini të sinqert. A nuk mendoni apo ndjeni në atë mënyrë ndonjëherë? Dhe e pranoni se kjo është një barë e pa mundur për një bashkëshort njerëzor. Por nëse kërkoj një martesë murgu, po sikur ta vendosnja se do të varem vetëm nga Perëndia, duke mos pritur asgjë nga bashkëshorti, por varësisht nga Perëndia për të gjithë nevojat e mia, duke përfshirë nevojat emocionale dhe racionale. Pastaj në vend që të mërzitesh se çfarë nuk bën bashkëshorti im, unë do të mbytem në një mënyrë të mirë. Nga çdo gjë që ajo bën, do të mbushem me mirënjohje në vend të pakënaqësisë. A nuk është e kundërta? Pikërisht ajo që ndonë në martesë, kur jeni duke takuar dike dhe a i bënd diçka të mirë për ju, ju mendoni sa e mrekullueshme. Nëse ju martoheni me te dhe a i nuk arrin një prag të caktuar të dhënjës së dhuratave, ju mendoni kjo është e gjitha që a i bënd për mua, seriozisht, prandaj unë dua një martesë murgu. Përfitimet e të qenit të martuar me një grua të përëndishme, por me qëndrimin e një murgu, duke mos pritur asgjë në varësi të Zotit dhe duke qenë kështu me të vërtet mirënjohës për çfarëdo që bashkëshortja ime zjell të më bekoj. A e sheh qëndrimin tënd të mbushur me mirënjohje, apo të mbushur me pakënaqësi? Si do ta përmirësonte marrëdhënien me bashkëshortin ose bashkëshortën tuaj, me një martesë? Tek Romakët 8:37. Por në të gjitha këto gjëra, ne jemi më shumë se fitimtarë për hir të atij që na deshi. Por në të gjitha këto gjëra, ne jemi më shumë se fitimtarë për hir të atij që na deshi. Dhe të Psalmi 139, vargu 13 deri në 16. Por ti ke formuar të përbrëndshit të mia, ti më ke endur në barkun e nënësime, unë do të kremtoj, sepse i jam krijuar në mënyrë të mrekullueshme, veprat e tua jam të mrekullueshme. Dhe unë e di shumë mirë të gjë, kockat e mia nuk ishin një e fshetë për ty, kur u formova në fshetësi, duku u endur në thellësitë e tokës,
dhe sytë tu pan masën pa trajtë të trupit tim. Dhe në librin tënd ishin shkruar ditët që ishin caktuar për mua, megjithëse asnjë prej tyre nuk ekzistonte ende. Zoti thot në tek psalmi 139. Psalmisti shkruan, po ti ke formuar të përbrëndshmet e mia. Ti më ke endur në barkun e nënës time. Unë do të kremtoj sepse jam krijuar në mënyrë të mrekulluar. Veprat e tua janë të mrekullueshme. Dhe unë e di shumë mirë këtë gjë. Kockat e mia nuk ishin një fshehtë për ty, kur u formova në fshehtësi, duke u endur në thellësinë të tokës. Dhe sytë tu pan masën pa trajtë të trupit tim. Dhe në librin tënd ishin shkruar ditët që ishin caktuar për mua, megjithse asnjë prej tyre nuk ekzistonte ende. I ndryshëm nga pjesa tjetër. Më lejoni të them një fjalë nga shefi i kishës së shekullit të 19. Horace Bushnell, në gjuhën e martesës. Asnjë çift i martuar kur nuk thirret për të qenë një çift tjetër. Perëndia ka aq shumë plane për çiftet e martuara sa ka dhe çifte. Perëndia ka aq shumë plane për çiftet e martuara sa ka dhe çifte. Dhe për këtë arsye, ai kur nuk i kërkon atyre të krahasojnë jetën e tyre me ndonjë çift tjetër. Ju përbëni gjysmën e një çifti të veçantë. Asnjë çift tjetër nuk ka dhuntin tuaj, dobësinë tuaj, historinë tuaj, dinamikën tuaj, fëmijët tuaj, thirrjen tuaj. Ka një leri të madhe në pranimin e identitetit ton të çiftit siç është. Ne mund të jemi të fortë në këtë fushë, të dobët në një tjetër, të prekshëm këtu, të paprekshëm atje. Duke shkëlqyer në këtë, shpesh duke dështuar. Por, ne jemi një çift unik i thirrur nga Perëndia, për të përmbushur qëllimin ton unik në këtë botë. Perëndia ka themeluar shtëpinë tuaj dhe martesën tuaj, dhe kjo është jeta që ai dëshiron që të jetoni. Asnjëherë mos i shikoni çiftet e tjera për të matur vlerën tuaj. Shikoni te Perëndia për të përmbushur thirrjen tuaj. Mos e krahasoni veten me çiftet e tjera për të matur lumturinë tuaj. Krahasoni bindjen tuaj me planin e Perëndisë në jetën tuaj për të matur besnikërinë tuaj. Bëhuni të kënaqur me historinë tuaj, identitetin tuaj si çift. Shijojeni atë. Asnjëherë mos u krahasoni atë vetëm të jeni besnik ndaj vizionit unik që Perëndia ju ka dhënë juve në mënyrë unike. Dhe kjo është veta e dytë në shumës. Kjo është veta e dytë shumës ju. Perëndia nuk ka nevojë për një çift tjetër, ashtu si një që ai ka bërë më parë. Perëndia nuk ka nevojë për një çift tjetër, ashtu si një që ai ka bërë më parë. Ai është shumë më kreativ se kaq. Përkundrazi, ai dëshiron të çlirojë dhe të bekojë çiftin unik që ju jeni. Me cilat çifte e krahasoni shpesh vetën tuaj? A besoni se Zoti ju ka caktuar dy në një udhtim të veçantë për qëllimin e tij? Si e jetoni këtë? Pra motër dhe vezër, kjo ishte ajo çka doja të ndaja sot në lidhje me gjadhëroj martesën tënde. Në pasionin frymor.
Pra ne pam se ne jemi një çift unik. Nuk është e nevojshme që ne të krahasohemi me çiftet e tjera. Ashtu siç thot dhe autori që ka shkruar këtë, ju përbëni gjysmën e një çifti të veçantë, asnjë çift tjetër nuk ka dhuntin tuaj, dobësinë tuaj, historinë tuaj, dinamikën tuaj, fëmijët tuaj, thirrjen tuaj. Ka një liri të madhe në parimin e identitetit tonë si çift siç është. Pra, vëllezër dhe motra, ne jemi unik si çift. Dhe le të jemi besnik ndaj fjalës së Perëndisë dhe ndaj asaj që Perëndia na ka thirrur të bëjmë. Amen. Falenderojmë Zotin për këtë ditë të bekuar. O Zot, ne të falenderojmë Perëndia e shenjtë, të falenderojmë sot Perëndi. Faleminderit o Zot që ti na tregon në fjalën tënde o Zot se si ne duhet të jemi. Faleminderit o Zot që ti na ke bërë unik Perëndia e shenjtë dhe faleminderit o Zot për martesat tona Perëndi. O Zot, bekoj edhe forcoj martesat tona, Zot. Dhe në hap sytë e mendjes Perëndia e shenjtë që të kuptojmë Perëndi. Thirrjen tënde, Zot. Të kuptojmë planin tënd për ne si çifte Perëndi. O Zot, të falenderoj Perëndi. Faleminderit o Zot që ti je me ne Perëndi. Faleminderit Perëndi për martesat tona, Zot. Faleminderit o Zot. Na beko Perëndi dhe na udhëhiq drejt synimit tënd, Zot. Drejt thirrjes tënde Perëndi. Faleminderit Jezus. Faleminderit o Zot për çdo vëlla dhe motër Perëndi. I falenderoj, Zot, për martesat e tyre, Perëndi. I bekoj martesat e tyre, Zot. Dhe hapu sytë mendje, sytë zemër, sytë shpirti, Zot, të kuptojnë thirrjen gjithse cili, Perëndi. Le mos krahasohen me çiftet e tjera, sa të lumtur janë. Sepse ne në ty jemi të lumtur, Perëndi. Ne në ty jemi të kënaqur, Perëndi, jemi shenjtë. Ne jemi të veçantë në sytë tu, Perëndi. Dhe nuk është e nevojshme që ne të krahasohemi me çiftet e tjera, sepse ne jemi të çmuar në sytë tu. Ne jemi unik, Perëndi, ashtu si që thua ti, o Zot. Faleminderit, Jezus. Faleminderit, Perëndi, jemi shenjtë. Ne të falenderojmë, Zot. Dhe bekojmë këtë ditë, Perëndi. Dhe bekojmë çdo motër, Perëndi. Dhe çdo vazë, Zot, i dashur. E bekojmë, Perëndi, jemi shenjtë. Dhe të falenderojmë, Zot, për këtë ditë, Perëndi. Ku çdo motër ka marrë një orar, Perëndi, unë i bekoj, Zot, dhe fryma jote e shenjtë le t'i udhëheq, Perëndi, çdo fjalë, Perëndi, që t'jetë, që del për gojës e tyre, Zot, le t'jetë të drejtuar për te, Zot, dhe lutëm, Perëndi, për çdo mesaj t'jetë prekës, Zot, dhe gjithë se cili që ka nevoj, le të marë mesajin e duhur që ti po i e, Perëndi, e mi shenjtë. Faleminderit, Jezus, i bekuar qofsho, Perëndi, e mi shenjtë, në shekujt e shekujve. I bekuar emrit, i bekuar birit. Faleminderit Zot për gjakun tënd që ti derdhe në kryq, Perëndi jemi shenjtë. Për të larë mëkatet tona, Zot, për të pastruar mëkatet tona, Perëndi. Na pastro, Zot, na fal, Perëndi. Na fal, Zot i dashur. Dhe na shënjë të ro, Perëndi. Zot, ne duam kur të vim për para teje, ti jemi të pastruar, Zot. Të mos kemi asnjë mëkat, Zot. Të mos kemi turp, Perëndi, për të dalë përpara teje, Zot. Por lutemi, Perëndi, sa jemi në tokë, Zot. Të të shërbejmë ty, o Zot, denjësisht, Perëndi. Dhe na pastro, Zot, nga çdo gjë e keqe, nga çdo gjë e kësaj bote, Perëndi. Na shëntëro, Zot, im. Na shëntëro, Zot. Dhe faleminderit, Perëndi, jemi shenjtë që ti je me ne, Zot, im. Faleminderit, o Zot. Fali mëkatet, o Zot, të familjarëve tanë, Perëndi. Fali, Zot, edhe pse ata nuk e dinë, Perëndi, por në ndërhyjmë për gjithë secilin, o Zot, për vëllezërit tanë, Zot, për nipër dhe mbesa tanë, Perëndi, për fiset tona, Zot. Për çdo njerin, Perëndi,
Kërkojmë falje Perëndi për qytetin ton, Zot. Na fal Perëndia e mishenjtë. Dhe kim shira, Zot i dashur, për gjithë se cilin o Perëndi. Na shëntëro, Zot i dashur, na shëntëro Perëndia e mishenjtë. Të falenderojmë, Zot. Faleminderit, Perëndi, që ti je i mirë, Zot, edhe i mrekullueshëm, Zot. Faleminderit, o Zot, që ti je i mëshirshëm. Faleminderit, Zot, që ti je i mëshirshëm me ne, Perëndi. Faleminderit, Zot. Perëndi, unë bekoj motrën që është pas meje, Perëndi. Nuk e di se cila ka radhën, Zot, por unë e bekoj në emrin tënd, Jezus. E bekoj, Zot i dashur. Bekoni motra dhe vëllezër, me motrën që do jetë më pas. Por do kisha dëshirë të adhuronim Zotin me këtë këngë. Dhe falenderojmë Zotin dhe lutemi Perëndis për çdo gjë. Po, Zot, shenja dhe mrekulli për një, do në shoqërojnë gjithmonë. Fitoria është e imja, fitoria më takon. Gjithë që lore do të flasë, shoga mon që do të gjoj, do fiksoj të i klanë, dhe një njëzus kam pushtet. Po, për një, në kemi pushtet në emën të në, Zot, gjithë që lore do të flasin. Faleminderit, Jezus. Haleluja, Jezus. Haleluja, Perëndi. Amen. Jemi të thirrur motra dhe vëllezër, jemi të zgjedhur, jemi të mbushur me frymën e shenjtë. Amen, amen. Ju bekoj motra dhe vëllezër, bekoni sot në këtë ditë, sepse faqja është 24 orë online, bekoni me motrat e tjera në vazhdim, Zoti ju bekoft, Zoti qoft me ju dhe familjet tuaja, gjaku Jezus Krishtit mbi ju, qoft mburoj. Jezus Krishti pastrof çdo mëkat tuajn, Jezus Krishti fal çdo mëkat e tuajn. Dhe të familjarëve tuaj. Bekime motra të dashura, bekime vëllezër, Zoti ju bekoft në këtë ditë edhe në vazhdim. Bekime.